Bisogna per il microfono. Facciamo ogni volta No, è tutto. Ti puoi indovinare? Oh io, agli microfoni niente lì. Të nderuar nxënës, mësimdhënës, drejtori e shkollës dhe të dashur prindër, e respektuara familja e Gjem Ramadanit. I nderuari kryetari i komunës së Gjilanit, zotri Qemal Mustafa, të nderuar përfaqësues të SMK-s, i nderuari drejtor i drejtorisë së arsimit në Gjilan, zotri Bujar Nezade, i nderuari komandanti i policisë së rajonit të Gjilanit, zotri Malet Hajrine, dhe të gjithë ju të praneshëm. Ju dëshiroj mirëseardhje në këtë ditë të madhe festive, ditë kjo që për herë festohet në shkollën tonë. Prania të gjithë juve në shton gëzimin tonë, në nderon dhe për një ditë edhe më madhështore. 3 maj është ditëlindja e komandantit Gjem Ramadani dhe një posesht dita e shkollës tonë. Ne zotit ndjehemi më të lumtur dhe krenar që shkolla jonë bën emrin e herojt legjendar, pra emrin e komandant Katanës. Sot u bë një vit nga përurimi i shkollës së re dhe çdo vit shkollës tonë përshtohen festat. Sot, pra po në këtë datë do të bëhet zbulimi i buzit të herojt Gjem Ramadanit. Por të fletë më shumë rreth kësaj feste, dojmë drejtorin e shkollës, zotrin Sami Kadrio.
Oj, das ka fundër, oj, das ka fundër, oj, das ka fundër, oj, das ka fundër. E bitizi shumë astjese, Aha, das ka fundër. Të dashur zënës, të nderuar mësimdhënës, punëtor të shkollës, i nderuar i zëvendës drejtor Sherifi, shumë e nderuara familje heroj të kombit Agim Ramadani, i nderuar i kryetari i komunës së Gjilanit zotëri Qemal Mustafa, i nderuar i drejtori i drejtorisë komunale të arsimit zotëri Bojan Nevzati, bashkëpunëtor të agimit të brigadës 138 Agim Ramadani, e prur dhe ushtarë të forcës të sigurisë të Kosovës, përfaqësues të policisë të Kosovës, i nderuar i zëvendës ministër zotëri Izmir Zeta, të nderuar deputet Parlamentit Kosovës, këshilltar të Asamblesë Komunale, zyrtar të sektorit të inspeksionit të arsimit, zyrtar të drejtorisë komunale të arsimit, drejtar të drejtorive komunale, drejtar të shkollave fillore të komunës së Gjilanit, përfaqësues të jetës politike, fetare, kulturore, përfaqësues të mediave, të nderuar bashkëqytetar të zgjedhjes dhe Karadakut të kryetërimit i drejt Seferi, të zgjedhjes heroike të Shaban dhe Samiu Këshinit, vëllezër dhe motra, zonja dhe zotërinj. Ju përshëndes dhe ju dëshiroj mirëseardhje në manifestimin tashmë tradicional ditët e Agjumit, si dhe në ditën e shkollës 3 muaj, e cila sot feston 9 vjetorin e veprimtarisë edukative arsimore me emrin e Agim Ramadanit, të cilin emër me burrin e Kanaria bën shkolla jonë. Ditëlindja e Agimit, si dhe dita e shkollës, çdo 3 maj do të jetë ditë e lirisë, ditë e burjes, ditë e Kanarisë, por edhe ditë e manifestimit të asaj që ne detyrohemi për marteret, dëshmorët dhe herojtë e Kosovës. Vitet kalojnë, ndjekin njëri tjetrin, por emri dhe vepra e herojt Agim Ramadanit bëhet edhe më madhështore. Ai është gjithmonë me ne, pranë nesh, na ngroh me veprat e tij heroike, me prushin nga zjarri i zemrës së tij plot flok, plot dritë, plot ngrohtësi, plot dashuri. E ku të gjenë plot, dritë, ngrohtësi, se sa në fjalët e tij amanet të ngrihemi dhe të mos vdesim të përulur. Sot, duke kujtuar ditëlindjen e komandantit Agim Ramadani, kujtojmë lavdinë e luftës së OÇK-s, kujtojmë sakrificën e vajzave dhe djemve më të mirë që kishte atë hyn në ditët më të vështira të tij. Kujtojmë lavdinë me të cilën ata u lindën, u rritën dhe ranë në altarin e lirisë. Sot, qindra nxënës mësojnë ato banka ku dikur Agimi bashkë me shokët dhe shoqet e tij mësonin kuptimin e fjalëve. Mund, mësues, adhe, Shqipëri, Kosovë, flamur, liri. Të nderuar të pranishëm, drejtoria e shkollës, nxënësit, mësimdhënësit, punëtorët e shkollës, prindërit, janë shumë krenar dhe të lumtur që shkolla jonë bën një emër kaq të madh të një figure poliedrike në historinë më të re të Kosovës. Shkolla jonë, nxënës së cilës ishte edhe Agim Ramadani, si dhe dëshmorët e luftës së Preshevës, Shaban dhe Samiu Këshini, e luftetarët e tjerë, ka një traditë të gjatë dhe veprimtarisë edukative arsimore. Ajo të thonë që nga viti 1923, ku mësoj vetëm në gjuhën jo shqipe, dërsa mësimi shqip në këtë shkollë fillon nga viti 1945-46 me mësuesin e parë Abdullah Isheni nga fshati Llashtis. Nga bogat e kësaj shkolle dolin kuadro të profileve të ndryshme, mësues, profesor, shkrimtar, mjek, inxhinier, magjistra, doktor shkencash, oficer ushtarak. Shkolla fillore, e mesme ul, Agim Ramadani në Zhegër, me paralelë Ndara, Llado, Nasar, Haxha dhe Selis, hyn shkollat më të mëdha të komunës së Gjilanit me afër 1000 nxënës, 55 paralele dhe 79 punëtor. Nga shtatori i vitit të kaluar, shkolla e re, të cilën e përruam së bashku, për herë të parë i pranoi nxënësit nga klasat parafillore deri te klasat e 9-ta. Shkolla e re ishte ëndër e kamosme e shumë brezave të Zhegës në rrethin. Tani shkolla punon në ndërprime dhe ora zgjat 45 minuta. Kurset janë shumë të mira, ambienti shumë i përshtatshëm për mësimdhënie dhe mësimdhënie. Rezultatet me siguri nuk të na mungojnë.
Drejtoria e shkollës është përkujdesur në avancimin profesional të mësimdhënësve dhe stafit tjetër të shkollës. Të gjithë mësimdhënësit kanë mbaruar trajnime për mësimdhënie dhe mësimdhënie për të aplikuar metodologji më bashkëore dhe të nxënit e njohurive të nxënësve. Tani, në shkollën tonë zbatohen të gjitha metodat e reja dhe me të drejtë themi, shkolla fillore e mesme ullë Agim Ramadani në Shegër është shtëpia të nxënit e njohurive të reja, prandaj ajo plotëson standardet e një shkolle bashkëore. Përveç mësimit të rregull, në shkollë zhvillohen aktivitete të lira nga të gjitha grupet artistike, me cilat i ofrin shkollën ngjyrë festive me programet e tyre kultur-artistike me raste e festave të ndryshme. Nxënësit e shkollës sonë, kudo që paraqiten në garat e diturisë të allojnë rezultatet e arritura. Nxënësit e shkollës sonë janë pa konkurrencë në luajtjen e mbledhjes në nivel komunal dhe gara regionale. Këtu duhet përmendur nxënësin e klasës 9-1 Alban Aziri, i cili konkurrencën e pionerëve është ndër 5 simbolistët më të mirë të Republikës së Kosovës. Po ashtu, edhe zëri të mime në shkollë dëgjon të gjitha strukturat e shkollës, të cilin zër e kritin përmes organeve të tyre, Këshilli Zënësve, Komiteti Shkollor për Mbrojtjen e Drejtave të Fëmijës e tjera. Shkolla ka bashkëpunim shumë të mirë edhe me prindërit, me komunitetin, të cilat vazhdimisht ndihmojnë shkollën sipas kërkesave të kohës. Prandaj, sukseset e kësaj shkolle janë merit e punës së palodhur e mësimdhënësve dhe prindërve për të ngritur sa më shumë nivelin e dijes së nxënësve të kësaj shkolle dhe për të krijuar një ambient sa më të rrezikshëm për ta.